Leksioni i tretë i së drejtës së administrative lidhet me organet e pushtetit vendor si organet e administratës publike. Sistemi i organeve administrative të pushtetit vendor është ngritur dhe vepron në bazë të parimit të ndarjes toksore administrative të shtetit. Ndarja e shtetit në njësi toksore administrative bëhet në bazë të disa elementeve që kanë karakter material, ekonomik, politik, shoqëror e tjerë. E rëndësit veçantë për një ndarje të tillë ka sidomos elementi demografik dhe i toksor. Çështja e ndarjes administrative të vendit zgjidhet me ligj. Kjo zgjidhje nuk është fikse, por bëhet në mënyrë të tillë që ajo të mund të nënshtrohet ndryshimeve të herpasershme që kërkon shoqëria shqiptare. Neni 108.2 e kushtetutës përcakton se ndarjet administrative territoriale të njësive qeverisjes vendore caktohen me ligj, mbi bazën e nevojave të interesave të përbashkëta ekonomike dhe të traditës historike. Kufit e tyre nuk mund të ndryshojnë pa u marrë më parë mendimi i popullsisë që banon në to. Në lidhje me llojet e njësive toksore administrative që parashikon ndarja e sotme territorit të Republikës së Shqipërisë, janë fshati, komuna, lagja e qytetit, qyteti, bashkia dhe qarku. Vetë kushtetuta në nenin 108 të saj përcaktohen se njësitë e qeverisjes vendore janë komunat ose bashkitë dhe qarqet. Si pas kushtetutës janë të ligjëruara vetëm komunat, bashkitë dhe qarqet, kurse njësitë e tjera veprojnë në bazë të ligjit 8652 datë 31/7/2000 për organizimin dhe funksionimin e qeverisjes vendore. Në gjitha ndarjet administrative territoriale të njësive qeverisjes vendore të përcaktuara më sipër, janë ngritur dhe veprojnë organet përkatësit të administratës shtetërore, që me ligj janë cilësuar si organet të administratës publike. Një pikë tjetër e këtij leksioni ka të bëjë me Kartën Europiane të Autonomisë Vendore, e cila është ratifikuar nga Kuvendi i Republikës së Shqipërisë me ligjin numër 8548 datë 11/11/1999. Kjo kartë është nga aktet më të rëndësishme të Këshillit e Evropës, ku deri tani bëjnë pjesë rreth 50 shtete evropiane. Këto shtete kanë nënshkruar këtë kartë sepse qëllimi i Këshillit e Evropës është realizimi një bashkimi sa më të ngushtë midis anëtarëve të tij për të ruajtur dhe zhvilluar idealet dhe parimet që janë pasuria e tyre për bashkët. Bashkësitë lokale ose vendore, që quhen komuna, lagje, fshatra, bashki e tjerë, janë një nga themelet kryesore të çdo regjimi demokratik. Ekzistenca e bashkësive vendore të veçura me përgjegjësi efektive mundëson një drejtim sa më efikas aq edhe afër qytetarit. Shtetet anëtare të Kartës Evropiane të Autonomisë Vendore janë të ndërgjegjshëm se mbrojtja dhe forcimi i autonomisë vendore në vende të ndryshme të Evropës përbën një ndihmës të rëndësishme në ndërtimin e një Evrope të bazuar në parimet e demokracisë të decentralizimit të pushtetit. Ato kanë pranuar se kjo nënkupton ekzistencën e bashkësive vendore të pajisura me organe vendimore, të formuar në mënyrë demokratike dhe që gëzojnë një autonomi të gjerë për sa i përket kompetencave, mënyrave të ushtrimit të këtyre të fundit dhe mjeteve të nevojshme për përmbushjen e misionit të tyre. Së pari, kjo kartë detyron shtetet anëtare që nënshkruajnë atë që parimin e autonomisë vendore ta njohin në legjislacionin e tyre të brendshëm. Dhe po të jetë e mundur të shprehet edhe në kushtetutën e vendit. Me autonomi vendore, sipas konceptit të autonomisë vendore të kësaj karte, kuptohet e drejta dhe aftësia efektive e bashkësive vendore për të rregulluar e për të drejtuar brenda ligjit në përgjegjësinë e tyre e në të mirë të popullsisë së tyre një pjesë të mirë të çështjeve politike. Gjithashtu, Karta Europiane për Autonomi Vendore përcakton disa parime kryesore që duhet mbahen parasysh nga shtetet anëtare gjatë hartimit të legjislacionit të brendshëm vendas të tyre. Së pari, kompetencat bazë të bashkësisë vendore të caktohen nga kushtetuta ose me ligj. Së dyti, bashkësitë vendore të gëzojnë brenda ligjit liri të plot për të ushtruar iniciativën e tyre për çdo çështje që nuk është jashtë kompetencës së tyre. Së treti, ushtrimi i përgjegjësive publike duhet në mënyrë të përgjithshme t'i takojë më tepër autoriteteve sa më afër qytetarëve. Së katërti, kompetencat që u besojnë bashkësive vendore normalisht duhet të jenë të plota. Ato mund të kufizojnë nga një autoritet tjetër qendror apo rajonal, vetëm brenda ligjit dhe vetëm me ligj. Së pesti, në rast se kompetencat i kalojnë një autoriteti qendror apo rajonal,
Bashkësitë vendore duhet të gëzojnë brenda mundësisë lirinë që ushtrimin e tyre t'ia përshtasin kushteve vendore. E së fundi, bashkësive vendore duhet të kërkohet mendimi brenda mundësisë në kohën e dur dhe në mënyrë të përshtatshme gjatë proceseve të planifikimit e marrjes e vendimeve për të gjitha çështjet që u përkasin drejt për së drejti. Parimi i rëndësishëm i kësaj karte është edhe mbrojtja e kufive territorial të bashkësive vendore. Karta përcakton se bashkësitë vendore mund të përcaktojnë vetë strukturat e brendshme administrative. Gjithashtu, kjo kartë ka caktuar edhe rregulla se si mund të bëhet kontrolli administrativ i veprimeve të bashkësive vendore. Kjo kartë i kushton një rëndësi të madhe burimeve financiare të bashkësive vendore, pa të cilat është e pamundur që ajo të realizohet efektivisht në praktikë. Karta ka parashikuar të drejtën për të bashkuar në shoqata të bashkësive vendore. Tek ne, faktikisht funksionojnë edhe dy shoqata, që janë pikërisht shoqata kryetarëve të bashkive dhe shoqata kryetarëve të komunave. Në qofse ndalemi në nenjën 13 të kushtetutës, aty thuhet se qeverisja vendore në Republikën e Shqipërisë ngrihet në bazë parimit të decentralizimit dhe ushtrohet sipas parimit të autonomisë vendore. Gjithashtu, për pushtetin vendor, ne kemi gjithashtu edhe ligjin 8652 datë 31/7/2000 për organizimin dhe funksionimin e qeverisjes vendore, si dhe ligji 8927 datë 25/7/2002 për prefektin. Misioni dhe parimet themelore të qeverisjes vendore. Pushteti vendor ose lokal në Shqipëri, duke qenë pjesë themelore thelbësore e qeverisjes së një vendi demokratik, është organizuar dhe funksionon duke respektuar Kartën Evropiane të Autonomisë Vendore. Në lidhje me kuptimin e decentralizimit dhe përfitimet e tij, mund themi që decentralizimi përcaktohet në kuptimin e përgjithshëm si një transferim i pronave apo pasurive dhe funksioneve të qeverisjes, drejtimit dhe administrimit nga niveli qendror për tek nivelet vendore. Ky transferim përfshin pushtetin, autoritetin, funksionet, burimet dhe përgjegjësitë. Dhe vetë decentralizimi klasifikohet në tre forma të tij: dekoncentrimi, transferimi si dhe delegimi. Avantazhet dhe disavantazhet e decentralizimit. Së pari, thellimi i reformës së decentralizimit bëhet një garanci demokratizimit të mëtejshëm të jetës së vendit. Së dyti, decentralizimi lejon marrjen e vendimeve më të mira për efektet ekonomike në nivel qendror. Kjo pasi në kushtet e ekonomisë së tregut, ku vepron konkurenca e lirë, zgjedhjet më të mira ekonomike përcaktohen nga vetë mekanizmat e tregut që janë kërkesa dhe oferta. E së treti, decentralizimi forcon parimin e transparencës dhe përgjegjshmërisë. Në lidhje me disavantazhet e decentralizimit, mund të përmendim ruajtjen e stabilitetit makroekonomik të vendit, që mund të kontrollohet dhe menaxhohet më mirë dhe më lehtë në nivel kombëtar dhe nga institucionet qendrore. Një disavantazh tjetër ka të bëjë me faktin se menaxhimi i situatave të krizave natyrore dhe konflikteve sociale kontrollohet dhe menaxhohet më mirë në nivel qendror dhe kombëtar sesa në nivel lokal, për shkak të mungesës kapaciteteve dhe kompetencave në nivelin lokal. Në lidhje me njësitë dhe organet e qeverisjes vendore, në vendin tonë, sipas ligjit në fuqi, janë pikërisht komuna, bashkia, qarku dhe ndarjet e tyre. Këto njësi ndahen në dy lloje, në njësi bazë qeverisjes vendore dhe në njësi të nivelit të dytë të qeverisjes vendore. Si njësi bazë qeverisjes vendore janë komuna dhe bashkia, kurse qarku konsiderohet si një njësi e nivelit të dytë të qeverisjes vendore. Komuna përfaqëson një unitet administrativ territorial dhe bashkësi banorësh, si rregull në zona rurale dhe në rastet veçanta edhe në zona urbane. Shtrirja, emri dhe qendra e komunës përcaktohet me ligj. Në ndarjet e komunës janë fshatrat dhe në rastet të veçanta qytete. Përcaktimi i territorit të nëndarjeve bëhet nga këshilli komunal. Bashkia. Bashkia përfaqëson një unitet administrativ territorial dhe bashkësi banorësh kryesisht në zona urbane e në rastet veçanta përfshin edhe zona rurale. Shtrirja territoriale dhe emri i bashkisë përcaktohen me ligj. Në ndarjet e bashkisë në zona urbane quhen lagje. Lagjet krijohen në territore me mbi 15.000 banor me vendim të këshillit bashkiak. Kur bashkia përfshin zona rurale, nëndarja quhet fshat. Fshati krijohet në një territor me mbi 200 banor, kurse qytet shpallet një qendër banimi e cila ka një plan zhvillimi urban të miratuar.
shpallja e qytetit bëhet me ligj. Sipas ligjit në fuqi në Shqipëri, ekzistojnë 65 bashki dhe 308 komuna. Qarku. Qarku është një njësi e nivelit të dytë të qeverisjes vendore. Përfaqëson një unitet administrativ territorial të përbërë nga disa komuna dhe bashki me lidhje gjeografike, tradicionale, ekonomike, sociale dhe interesa të përbashkët. Kufit e qarkut përputhen me kufit e komunave dhe bashkive që i përbëjnë atë qark. Qendra e qarkut vendoset në një bashki, në një nga bashkit që përfshihet në të. Shtyrja territoriale, emri dhe qendra e qarkut përcaktohen me ligj. Sipas këtij ligji në Shqipëri ka 12 qarqe. Ato janë Tirana, Shkodra, Lezhë, Kuksi, Dibra, Durrësi, Elbasani, Korça, Gjirokastra, Vlora, Fieri dhe Berati. Nëndarja e qarkut është rrethi. Shtyrja territoriale, emri dhe qendra e rrethit përcaktohen me ligj. Sipas ligjit, në Shqipëri ka 36 rrethe. Në çdo komunë, bashki dhe qark krijojnë organet përfaqësuese dhe organet ekzekutive të qeverisjes vendore. Organ përfaqësues i komunës ose bashkisë është Këshilli Komunal ose bashkiak. Organi ekzekutiv i komunës dhe bashkisë është kryetari i komunës dhe i bashkisë. Organ përfaqësues i qarkut është Këshilli i qarkut. Funksionet ekzekutive në qark kryen nga kryetari dhe kryesia e Këshillit të qarkut. Organet përfaqësuese dhe ekzekutive në komuna e bashki zgjidhen me zgjidhje të përgjithshme, të drejtpërdrejta dhe me votim të fshehtë, sipas mënyrës së parashikuar në Kodin Zgjedhor të Republikës së Shqipërisë për një periudhë 4 vjeçare. Organi përfaqësues i qarkut krijohet me përfaqësues nga organet e zgjidhura të komunave dhe bashkive që e përbëjnë atë sipas mënyrës së përcaktuar në kushtetut dhe nga ligji për organizimin dhe funksionimin e qeverisjes vendore. Edhe kryetari dhe kryesia e Këshillit të qarkut zgjidhen nga Këshilli i qarkut sipas mënyrës së përcaktuar përsëri nga ky ligj. Në lidhje me të drejtat e njësive të qeverisjes vendore, mund themi se organet e këtyre njësive kanë të drejtë të ndërmarrin nisma me interes publik vendor për çdo çështje që nuk undalohet me ligj, ose që nuk i është dhënë ekskluzivisht me ligj një organi tjetër shtetëror. Ato i ushtrojnë kompetencat e tyre nëpërmjet vendimeve, urdhëresave dhe urdhrave të cilat janë mjetet juridike në formën e akteve administrative që përdorin më shpesh gjatë veprimtarisë së tyre. E në lidhje me të drejtat që gëzojnë njësitë e qeverisjes vendore, ne do t'i përmendim, ato janë e drejta e qeverisjes, e drejta e pronësisë, e drejta e mbledhjes së të ardhurave dhe bërjes së shpenzimeve, e drejta e kryerjes së veprimtarive ekonomike, e drejta e bashkëpunimit, e drejta e personit juridik, pasi si persona juridik, njësitë e qeverisjes vendore gëzojnë dhe ushtrojnë gjitha drejtat e përcaktuara në Kodin Civil. Gjithashtu kanë dhe të drejtat të tjera, sikurse mund t'japin titullin deri dhe stimuj. Mund të vendosin për emërtime të ndryshme të territoreve, objekteve dhe institucioneve në juridiksionin e tyre. Kaq.